Në vazhdim e aktiviteteve që Biblioteka Shkencore Universitare në Shkodër po bën për javën e librit, është zhvilluar një aktivitet informues me studentët e degës punë sociale në Universitetin e Shkodrës Luiç Gurakuqi. Qëllimi i këtij aktiviteti ishte të njohë studentët me fondin TASK, një fond i veçantë i cili është i financuar nga Komisioni Europian dhe ka si qëllim të vinë në ndihmë studentëve gjatë ciklit të tyre të studimeve. Sot kam kënaqësinë që të jem me një pjesë studentave të mi degës punë sociale që t'i prezantojmë më nga afër me fondin e librave të projektit TASK, një projekt i cili ka zgjatë disa vite në Universitetin e Shkodrës dhe një ndër produktet është ky fond libra, sidomos në dy tek tona, psikologji dhe punë sociale. Arsyeja pse u kena sjell sot është sepse pas një viti të lodhshëm pandemik ku gjithë na fokusu te mësimi online tek artikujt dhe bibliotekat online, ne kena nevojë të rikthena edhe një herë biblioteks tradicionale, po thona këtu kena libra të viteve të fundit dhe kënaqësia jam është që ti prezantoj studentat me këto libra dhe pse jo ti përdorim për arsyet tona studimore, mësimore që kena. Fondi TAX përmban libra për degë të ndryshme të Universitetit të Shkodrës. Faleminderit që keni ardhur në këtë takim informues për librat e koleksionin e projektit TASK, librat që janë shumë bashkohorë, nga shtëpi botuese shumë bashkohore dhe prestigjioze dhe universitete shumë të mira europiane dhe botërore, siç janë Universiteti Oxfordit, Cambridge e të tjerë. Këtu në fundin e fakulteteve, her pas here i zhvillojmë takimet të tila, informuese, me student të degëve të ndryshme. Për mi afru pak me librin, për mi nxit pak që të afrohen edhe drejt bibliotekës, edhe drejt leximit librave, dhe mendoj që këto libra do të jenë një vlerë shtuar për detyrat e kursit, për temat e diplomave, për çdo punim. Këtu kemi shkencat ekonomike, juridike, historinë, gjeografinë, kemi shkencat mjekësore, biologjinë, kimin, si që tha, profesoresha, psikologjin, sociologjin, punën sociale, që është koleksioni fundi që nga ka ardhur, dhe koleksionet të tjera, etnologjin, fizikën, matematikën, shkencat të tjera, që gjithë vitit fundi është i hapur, është në bibliotekat e rralla në Shqipëri që po të thuash të gjithë fundin e ka të hapur për studentët. Gjatë gjithë javës, Biblioteka Shkencore Universitare do vazhdoj të zhvilloj aktivitetet e tjera me nëzënsit dhe studentët e qytetit të Shkodrës.